Diyen kuş kuşa he kuşu tuhi. Try again. Kaçıncı tutuk şunu? Diyen kuşa dön şöyle şöyle hani. Çatı bulmuş işte. Hina bir küçük küçük adınız. Bırakıt boğrunu, bırakıt boğrunu. Küçüğüm taşa bunu işte. Bre pak bre so dušo veš. Ho hina hina. Pa di di, ja di što ti veđi. A tu mi ta što je veš mi mi ključ challenge ta pod. A do nis. Smačil parašut, jenom buď to. Míra, míra, hýna. Či to mají porné kryto več? Kom kapak lango bu percatas. Hani bir şey mi? What the fuck? Şara. Për burë logu i patë fojtës. Bolë mire ypa. Që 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 që
Gjashin logo. Bro, nëse kam shumë lag, dal krejt. Dhe me ping që të sëllë. Gjosh që. Bro, valoj, nëse ko që shtë lagën, po dal krejt. Dhe ishtë ashtë mirë. Qërë, qërë.